Komisioni Regulatori Energjetikës është duke shqyrtuar ndryshimet të rëndësishme në mënyrën se si qytetarët të paguajnë për energjinë elektrike, me qëllim që faturat të jenë më të ulta dhe më të përputhura me kushtet e reja në tregun e energjisë. Një nga opsionet që po shqyrtohet është zgjatja e periudhës së tarifës së lirë, madje edhe vendosja e saj të shtunave. Kështu ka deklaruar kryetari i KRRE-s Aco Ristov. Ai në një intervistë për Mian tha se tarifat të blok janë futur në kulmin e krizës energjetike në vitin 2022. Por që atëherë tha se situata në sektorin e energjisë ka ndryshuar ndjeshëm. Ideja e përgjithshme është që qytetarët të paguajnë fatura më të ulëta për energjinë elektrike që konsumojnë. Ne besojmë se ka vend për një rishikim të tarifave blok dhe për përshtatjen e tyre me trendet e reja në prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme. Sipas tij, rritja e prodhimit nga termocentralet diellore dhe të erës krijon sfida të reja në sistem, pasi pjesa më e madhe e energjisë prodhohet gjatë ditës, kur çmimet në bursa shpesh janë shumë më të ulta ose madje arrin zero. Analizat fillestare nga KRRE Ristov tha se tregojnë se ka një teprisje të energjisë elektrike mes orës 11 dhe 15 dhe atëherë mund të ofrohet familjeve energji elektrike më e lirë. Në të njëjtën kohë, ai tha se është e mundur të shqyrtohet koncepti aktual i një tarife të lirë nate. Energjia elektrike më e shtrejtë në treg sot është midis orës 21 dhe 12 dhe atëherë zbatohet tarifa e lirë në vendin tonë. Kjo është ekonomikisht e palogjikshme dhe tregon se duhet të përshtatemi me kushtet e reja të tregut. Ai theksoi se qëllimi nuk është vetëm të ulën kostot për qytetarët, por edhe të krijon kushte më të mira për investime në burimet e rinovueshme të energjisë. Sipas tij, nëse trendi i çmimeve jashtëzakonisht të ulta të tregut të aksioneve gjatë ditës vazhdon, kjo mund të dekurajojë investitorët edhe të ngadalsoj zhvillimin e energjisë së gjelbërt.